Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Një zar fizik arritur gjatë ditës së sotme në shtëpinë e famshme si një paralajmërim i fundit për Luizin dhe Efin. Atyre u kërkuar që të mos thyenin rregullat e këtij formati, përndryshe nëse do të ndodhë, ata do të skualifikohen nga shtëpia më e famshme. Kjo pasi Luizi javën më parë kishte thyer një prej rregullave duke futur në banjë dy banorë të tjerë, Kristin dhe Armandon, me të cilët u dërguan në nominim. Luizi atë kohë pranoi se ky ishte qëllimi i tij që të dilte ballë për ballë me ta në nominim, i cili rezultoi me eliminimin e maestros. Këtë metodë përditësh e ka përmendur dhe banorja tjetër që rihyri, Efi. E konsideruar si një prej aleatëve të Luizit, Efi ka kërkuar që të hynte në banjë me disa prej banorëve në mënyrë që të dilin në nominim.